Ata ndodhet pikërisht në vendin ku dje u shënuan 3 viktima si shkak i një ngacmimi të realizuar përmes rrjeteve sociale, Instagramit. Ajo ka mundur të bisedoj me palët e me familjarët të dy palëve në këtë konflikt. Anila, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Po, është e vërtet, në fakt, ne ndodhemi në qendër të qytetit të Klosit, pikërisht në vendin ku ditën e djeshme ndodhi edhe ngjarja, ku sot aktualisht ne kemi 3 viktima. Pas shpinës time është barja po lokali në cilën janë ndodhur të dy palët, dy familjarët. Në fakt, mund të fokusojmë dhe nga operatori jonë Enea, i cili po fokuson në këto momente vendin e ngjarjes. Në fakt, në xhamin e derës kryesore të këtij bari gjendet një shenjë plumbi. Ne kemi tentuar që në orët e para të mëngjesit bisedojmë me pronarin e këtij lokali, i cili ka provuar se këtë lokal e kishte dhënë me qira dhe nuk e funksiononte apo nuk e përdorte ai. Por në fakt kemi mundur të bisedojmë me dëshmitar okular, të cilët kanë qenë prezent ditën e djeshme në këtë ngjarje. E në fakt një nga dëshmitarët okular na pohoi se ka qenë nga të parët që kanë mbritur në vendin ku ndodheshin dhe trupat e plagosur dhe viktima 17 vjeçari Kenado Shira. Fakt ai pohon se plumbi 17 vjeçarin e kishte kapur në qafë, e ndërsa babai i tij ishte në një gjendje të fikti, ku dikush, një kalimtar i rastit, ka tentuar të jap ndihmën e shpejtë. E ndërsa njëri nga të plagosurit, Renato Hasula, është ndodhur pikërisht pas shpinës time, i cili me shenjat jete kërkonte që t'i jepej ndihmë. Në fakt, ne kemi mundur ola të flasim edhe me institucionin e shkollës në cilin ndodhej 15 vjeçaria, po e theksoj vajza është aktualisht 15 vjeçe. Dhe faktikisht shkolla apo drejtoria e kësaj shkolle, mësuesi kujdestar, na ka pohuar se është një nxënëse model. Por, duke qenë se jemi referuar edhe pyetësorit që kemi bërë familjarve apo të afërmve të dy familjeve, si në familjen Shira, ashtu edhe në familjen Mjeshtri. Na është pohuar se në fakt vajza kishte prej disa kohësh që kishte probleme në rrjetet sociale dhe kishte pohuar në familje se rrjeti social Instagram i saj ishte marrë nga Kenado Shira dhe përdorej duke e shantazhuar atë se do t'i transmetonte apo do të publikonte fotot sajt cilat mund të ishin edhe nudo. E në fakt e ndjerë në këtë rrezik dhe në këtë presion psikologjik e nuhatur dhe nga familjarët, nga prindrit e saj, e cila është pyetur më vonë për këtë mungesë që kjo nuk shkonte në shkollë dhe ka pohuar se shantazhoi në një formë të tillë nga rrjeti social i Instagramit, ku familjarët kishin marrë të dhëna edhe nga dikush që ka pohuar se nuk ka dashur dhe ka preferuar të japi të dhënat e tij, se diçka po ndodhte me vajzën e familjes, pra me vajzën e tyre, lidhur me këtë situatë, pra me këta dy personazhe me të ndjerin Kenado Shira dhe të plagosurin tashmë në spitalin e traumës Renato Hasula. Anila, ju thatë se në xhamin e ati lokali që ndodhet pas shpinës tuaj, ka duket me sy të lirë një shenjë plumbi. Palët ishin ulur, kemi ne informacion në atë lokal për të sqaruar gjithçka kishte ndodhur, edhe pretendimet që ju përmendët. Më pas situata ka agravuar dhe ju po thoni që ka patur shkëmbim zjarri ose është qelluar, jo shkëmbim zjarri, por është qelluar pikërisht në këtë lokal, jo në rrugë. Është qelluar ndaj 17 vjeçarit, babait të tij, pikërisht në këtë lokal, në ambientet e këtij lokali. Atëherë duhet ta theksoj ola, në fakt nga dëshmia që dha dëshmitari okular, u pohua se vetëm pak minuta para se të ndodhte edhe tragjedia, pra para se të shkrepej arma, nuk janë dëgjuar zëra nga të dy palët e familjes që të tregojë se këtu po ndodhte një konfrontim fizik. Pra nuk ka pasur zëra dhe ka qenë një heshtje. Ajo që dua të theksoj është se dëshmitari okular na pohoi se të dy familjet nuk kanë qenë në të njëjtin lokal. Pas shpinës time, lokali që un pohova ka qenë familja Shira, e ndërkohë në anën tjetër përballë këti lokali ka qenë familja tjetër me mbiemrin Mjeshtri. Në fakt, ata kanë tentuar të vinë dhe të përballen me njëri tjetrin pikërisht te karriget e jashtme, pra te tavolinat dhe karriget e jashtme të lokalit që është pas shpinës time. Në atë moment, madje aty është qelluar dhe i lirë Shira, ka mbetur i plagosur, i vrar në karrigen ku ai ishte ulur. E në fakt, djali është vrar vetëm pak metra më tutje, aty ku ndodhet një kosh me durinash dhe menjëherë plumbi për të ka qenë fatal, pasi i ka marrë jetën në mënyrë të menjëhershme. Por,
paktën dëshmitarja na pohoi se nuk ka pasur një konfrontim fizik dhe zëra që mund t'jenë dëgjuar para se të shkrepej arma. Nuk ka patur, nuk ka patur një dialog fare, asnjë lloj dialogu mes familjarëve për të sqaruar pretendimin e vajzës apo jo që thoshte se nuk po shkonte në shkollë sepse dikush po e shantazhonte në rastin konkret 17 vjeçari, nuk ka patur rast, gjithmonë duke i referuar dëshmitarve okular. Nuk është dëgjuar asnjë diskutim mes palëve po pohonin. Të paktën nga gjitha dëshmitë që kemi marrë, edhe ato që kemi sjellë në transmetim në emisionin me zemër të hapur, por dhe ato që nuk i kemi transmetuar deri tani për mos preferencë të shfaqjes së tyre publike, na kanë pohuar se vetëm pak minuta më parë nuk është dëgjuar asnjë lloj debati, asnjë lloj konfrontimi fizik mes palëve, përveç se të shtënave të armës, të cilat kanë bërë që kalimtarët e rastit apo persona të tjerë të cilët janë ndodhur në lokalet përbri lokalit ku ndodhi ngjarja, të reagojnë, të ngrihen nga tavolina dhe të afrohen në vendin e ngjarjes. Ajo që na tha dëshmitari okular ishte se i vetmi person që është afruar ka qenë një kalimtar i rastit që ka tentuar të japi ndihmën e shpejtë, njërit prej të plagosurve dhe në fakt të gjithë të tjerët pastaj janë larguar për shkak tragjedisë dhe asaj pamje të tmerrshme që kanë parë. Por dua të them se të paktën nga dëshmia e disa të afërmve që ndodhen në familjen Mjeshtri, na u pohua se duke disi një vrasje e cila është menduar mirë, le ta quajmë kështu, mos futemi në atë që nuk po. Pasi autori i vrasjes, i cili tashmë është vetvrar, ka mbajtur vetëm një plumb në armën e tij, një plumb të cilin e përdori për veten e vet. Vetëm pak metra afër banesës së tij ai është vetvrar dhe është një vetvrasje e tij e menduar mirë për një vdekje të menjëhershme. E kuptoj. Ai ishte jashtë, jetonte jashtë me të marr informacionin se po ndodhte kjo gjë, ai u kthye në Shqipëri. Është vërtet kjo? Çfarë kanë pohuar familjarët? Atëherë të dy familje, të paktën të afërm dhe njerëz banor të dy fshatrave na kanë pohuar se edhe babai i 17 vjeçarit, Ilir Shiraj, që ka mbetur i vrarë dhe i vdekur, ka jetuar për një periudhë kohë jashtë. Madje edhe vetë 17 vjeçari, Kenado Shira, jetonte dhe shkonte dhe vinte nga jashtë shtetit, pasi ai kishte mbaruar një shkollë ku e kishte frekuentuar atë shkollë në qytetin e Durrësit, ishte një shkollë profesionale dhe nuk ishte nxënës i këtij gimnazi. E kuptoj. Anila, nga sa keni mundur të mësoni, duke qenë se jeni në vendin e ngjarjes, prej sa kohë është vazhdonte kjo histori, ky konflikt mes palëve, ose ky pretendim i vajzës se po shantazhohej, prej sa kohë ajo nuk shkonte në shkollë, për shembull? Në fakt, le të themi kështu, debati ka agravuar në momentin që vajza ka shprehur shqetësime dhe familjarët e kanë parë që po kalonte një periudhë vështirë depresive dhe shkaku që po mungonte në institucionin e shkollës, atje ku frekuentonte mësimin, i ka bërë ata që të dyshojnë dhe sigurisht që të paktën nga dëshmitë që na janë dhënë apo dëshmitë që kemi marrë, kjo bisedë në familje apo ky informacion lidhur me këtë situatë të krijuar midis dy të rinjve dhe 15 vjeçares ka qenë prezent në familjen e tyre. Por fakti që e kanë marrë me një vrull të tillë, vetëm ditën e djeshme që ndodhi gjithë kjo situatë dhe gjithë kjo tragjedi. Faktikisht, nga informacionet që kemi marrë, vetëm 4 ditë më parë kanë pasur, mendohet dhe pretendohet se ka pasur një konflikt verbal, jo në qendër të klostit, por diku në një vend tjetër ku familjarët apo palët kanë lënë të takohen me njëri tjetrin. Dhe nga kjo situatë pasqaruar ka pretenduar se ditën e djeshme palët do të sqaronin njëri tjetrin, por gjithmonë me pretendim se familia e 15 vjeçares ishte poshtruar në mënyrë më të keqe të mundshme, duke qenë se po i bëje shantazh për publikimin e fotove të saj personale dhe jo vetëm nga një individ, por nga dy individ, pra nga Kenado Shira dhe Renato Hasula. Në djenin tuaj, familia e 15 vjeçares, a ishte drejtuar më parë institucioneve, policisë për shembull, për të bërë një kallëzim, për të kërkuar ndihmë ndaj këtyre shantazheve që vinin në adresë të vajzës? Nuk mund ta them me siguri këtë, Ola, pasi unë vërtet e kam bërë këtë pyetje tek të afërm apo dhe pjesëtarë të tjerë më të ngushtë, por ajo që më është pohuar është fakti se nga informacione, nga burime dhe jo zyrtare, është pohuar se në fakt ka qenë në dinjeni pothuajse institucionet. Edhe në këtë rast shkolla që ne në emisionin me zemër të hapur pak më parë transmetuam një kamer ku vetë institucioni, pra drejtuesi i këtij institucioni pohon se nuk ka pas informacion as psikologi as mësuesi kujdestar. Por në të vërtetë
të afërmit e vajzës më pohuan se e gjithë shkolla ka qenë dieni për këtë situatë, për këtë flirt, le të themi, të mes të rinjve, mes kësaj treshe që tashmë përfundoi e tillë. Por mendohet se 4 ditë më parë, vetëm 4 ditë më parë, para se të ndodhte ngjarja, duke qenë se familjarët ja kishin përçuar familjes Shira këtë shqetësim, kanë pretenduar se do të kishin mes tyre një mirëkuptim, pasi theksoi se mendohet dhe na informacioni që un kam marr, familjarët e familjes Mjeshtri kanë pretenduar që Renato Hasula ta marri përbashkët e vajzën, pasi midis familjes Mjeshtri dhe familjes Shira kishte një lidhje gjaku. E kuptoj, ku ndodhet sot 15 vjeçari Anila? Atëherë, 15 vjeçara ndodhet në banesë, është në gjendje shumë të rënduar psikologjike. Ka qenë edhe para se të ndodhte ngjarja, por kjo e ka rënuar tërësisht. Nuk kam informacion më tepër lidhur me 15 vjeçaren. Po i plagosuri ka folur, është në gjendje të flasë? Se... Jo, nga informacionet që mora, thuhet se Renato Hasula është në gjendje të rëndë shëndetësore. E kuptoj, kishte diçka tjetër për të shtuar se ju ndërpreva? Po, do thosha lidhur me situatën e 15 vjeçares, që nuk mund të duat them të theksoj se kam pyetur nëse është duke u trajtuar me një psikolog dhe nëse dikush nga statusi i psikologut ka mbritur në familje, paktën nga informacionet më shton se jo. Po me kë po qëndron në familje aktualisht 15 vjeçarja? Në shtëpi me kë po qëndron, me nënën? Nuk po, me nënën. Mendohet se me nënën, po. E qartë, dakord, mirë, faleminderit Anila për gjitha informacionet. Dhe duhet theksoj... Po? Po, Ola duhet theksoj se për çudi dhe për informacionet që ka marrë, të dy familjet e bëjnë ceremoninë mortore rreth orës 15:00. Të ditës së sotme. Në të njëjtin orar. E kuptoj. Po, të ditës së sotme. Janë pranë me banesa, me njëri tjetrin? Jo, janë disa kilometra, mbi 25 kilometra nga njëra tjetra. Me kuptoj. Mirë, faleminderit Anila për gjitha informacionet e vërteta në studio, live nga vendi i ngjarjes. Faleminderit. Faleminderit.